Për konfliktin Izrael-Iran, mjaft aktiv me reagime madje goxha direkt me porosi ka qenë presidenti Amerikan Donald Trump. Udhëheqësi i superfuqisë botërore ka komentuar sërish situatën edhe ka kërkuar një marrëveshje mes palëve, por ai kësaj radhe ka marrë për shembull ujdinë arritur në Washington mes Kosovës e Serbisë. Madje ai tha se me atë marrëveshje parandaloi luftë e u shpreh se sërish do merret me këto shtete, siç tha ai, për t'i përmirësuar disa gabime të tij të Joe Biden. 4 shtatori i vitit 2020 ishte historik për Kosovën e Serbinë. Në këtë datë, 2 shtetet ballkanike në shtëpinë e bardhë u pajtuan të zbatojnë një sër marrëveshjesh të arritura. Kryeministri i Kosovës aso kohë Abdullah Hoti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić në praninë e presidentit të SBA-s Donald Trump kanë nënshkruar marrëveshje që në thelb më së shumti kishin çështje ekonomike. E pikërisht këtë të arritur e riktheu sërish në kujtesë udhëheqësi amerikan, i cili tha se mes Kosovës dhe Serbisë parandaloi edhe luftë. Trump e përmendi këtë marrëveshje duke u bërthirrje Iranit dhe Izraelit se duhet të gjejnë një zgjidhje për ndaljen e konfliktit. Irani dhe Izraeli duhet ta bëjnë një marrëveshje dhe do ta bëjnë një të tillë, ashtu siç e bëra unë Indinë dhe Pakistanin të arrijnë një marrëveshje, në atë rast duke përdorur tregtinë me Shtetet e Bashkuara për të sjellë një arsye, kohezion dhe mendje tek thellët në bisedimet me 2 udhëheqës të shkëlqyer, që ishin në gjendje të merrnin një vendim të shpejtë dhe ta ndalojnë. Gjithashtu, gjatë mandatit tim të parë, Serbia dhe Kosova ishin duke përshkallëzuar situatën me intensitet, siç kanë bërë për shumë dekada, dhe ky konflikt i vjetër ishte gati të shpërthente në luftë. Unë ndala. Biden ka dëmtuar perspektiven në faqat me disa vendime shumë të marra, por unë do ta rregulloj përsëri. Kreu i superfuqisë botërore ka përmendur edhe konflikte të tjera duke thënë se për shkak të ndërhyrjes së tij, vendet janë në paqe. Një tjetër rast është Egjipti dhe Etiopia dhe lufta e tyre mbi një digë masive që po ndikon në lumin madhështor Nil. Ka paqe, të paktën për tani, për shkak të ndërhyrjes sime dhe do të mbetet kështu. Po ashtu do të kemi paqe së shpejti midis Izraelit dhe Iranit. Shumë telefonata dhe takime po zhvillohen tani. Bëj shumë dhe nuk marr kur merit për asgjë, por është okay, populli e kupton. Beje lindjen e mesme të madhe përsëri. Gjatë fushatës elektorale, Trump gjithashtu ishte zotuar se brenda një periudhe afat shkurtër do jepte fond edhe luftës mes Rusisë dhe Ukrainës. Ky paralajmërimi Donald Trump nuk dihet nëse do t'u lë përshtypje elitës politike në Kosovë, që për muaj të tërë s'po e gjejnë në rrugën për ta konstituar legjislaturën e re të kuvendit pas zgjedhjeve të fundit. Deputetët që dolën nga ky proces elektoral u mblodhen edhe sot, por krejt çka ndryshoi ishte numri i dështimit për të bërë kuvendi i ri. Deputetët e PDK-s Ganimeti Musliu e Jakub Nura janë të parët që mbërrinë në sallën e kuvendit. Këta 2 së bashku me deputetin e ri të LDK-s Paris Guri janë të vetmi që respektojnë orarin, duke qenë të pranishëm pak para orës 11. Më pas, atyre u bashkohen edhe kolegët e tjerë nga partitë, të cilat fillojnë të vinë një nga një. E si zakonisht, deputetët e lëvizjes vetëvendosje mbërrinë të fundit, të udhëhequr nga lideri i partisë. Kështu të dielën ligjvënësit u mblodhen për herë të 32 që nga seanca e parë konstituive me 15 prill. Edhe pse s'u bën gjë, pasi epilogu ishte i njëjtë, 45 deputet nuk e morën fare mundin të paraqiten në seancë. Përpasoi tentativa e 33 u caktua për të martën. Nuk kemi quorum, ndërpritet seanca, shihemi me 17:06:25 në orën 10. Zgjidhja për të dalë nga kjo situatë duket ende larg, duke marrë parasysh ndrimet e partive dikur opozitare. Kjo është një pengmarrje klasike. Partia Demokratike e Kosovës ka ofruar alternativë, ndonse ne nuk e kemi asnjë detyrim që të votojmë kandidatin e LVV-s pa shumicë parlamentare. Edhe në LDK përgjegjësinë për bllogadën e kuvend e lënë te partia fituese e zgjedhjeve. Kryeministri në detyrë, partia vetëvendosje përveç që nuk ka interes në zhbllokimin e kësaj situate, ata tashmë e kanë parë
ata tashmë nuk kanë interes as me pjesëmarrje në seancën e kuvendit, kështu që është jashtëzakonisht shqetësuese. E Guri së bashku me subjektin e tij po kritikohet nga vetëvendosja për premtimin që sipas tyre nuk e kanë mbajtur. Nëse LDK-ja vazhdon me thonë që është parti e fjalës, fjolla duhet më mbajt, atëherë kryetari i LDK-s duhet ta mbajë fjalën e dhënë me 8 prill, ku ka thënë se ne nuk do të jemi pengesë në konstituimin e kuvendit. Edhe një herë për përsëris, gora po ka qenë për parlament, po ju e dini që fuqia qëndron te ekzekutivi. Për gjithë këtë situatë, kryeministri në detyrë Albin Kurti u mbajt edhe një herë i heshtur para gazetarëve. Ndërkohë në një institucion tjetër atë të presidencës, zyra kombëtare e auditimit në raportin vjetor gjeti një mori shkeljesh. Gjatë 2024-s, 15 pozita aty u mbajtën në kundërshtim me ligjin, por kjo nuk ishte shkelja vetme. Gjatë vitit 2024, 15 pozita në presidencë u mbajtën në kundërshtim me ligjin. Kështu konstatoi zyra kombëtare e auditimit në një raport të publikuar së fundi. Aty theksohet se këto pozita nuk u plotësuan sipas ligjit për zyrtarët publik, i cili lejon ushtrues detyre vetëm deri në 12 muaj. Sipas ZKA-s, zgjatja e kësaj periudhe mund të çojë në keqpërdorim të pozitave publike. Mbajtja e pozitave me ushtrues detyre për një kohë më të gjatë, se afati parapar ligjor, rrezikon që pozitat e ndryshme të mbahen nga persona që nuk i përmbushin kriteret e kërkuara, përcaktuara për pozitat adekuate. Sipas raportit të ZKA-s, plotësimi i pozitave me staf të rregullt të punës ka qenë një prej rekomandimeve të dhëna në vitin 2023, e cila nuk është adresuar. Po ashtu presidenca ka tejkaluar edhe vlerën e kontratës për shërbimet e transportit ajror. Kontrata ishte 120.000 euro, por u shpenzuan mbi 211.000 euro dhe sipas presidencës, kjo ka ndodhur për shkak të numrit të madh të pjesëmarrësve në forumin për gratë, paqen dhe sigurinë. Ndërkohë, rregullorja e prokurimit publik thotë se nëse shpenzimet tejkalojnë normën e lejuar, kontrata duhet të ndërpritet automatikisht. Nëse autoriteti kontraktues deklaron përqindjen e mospërputhjes në dosjet të tenderit dhe nëse urdhër blerje tejkalojnë sasinë totale indikative ose vlerën totale indikative të kontratës publike kornizë, duke përfshirë dhe 30% pa marrë parasysh datën origjinale të skadimit të kontratës publike kornizë, kontrata do të ndërpritet automatikisht. ZKA ka paralajmëruar gjithashtu se tejkalimi i vlerës së kontratës mund të sjellë shpenzime të paplanifikuara për buxhetin. Andaj i ka rekomanduar sekretarit të përgjithshëm që të ndjejë nga afër kontratat dhe shpenzimet. Sipas auditorit, presidenca ka pranuar gjetjet dhe ka premtuar plan veprimi brenda 30 ditëve. E presidenca ditën parë caktoi 12 tetorin si datë për mbajtjen e zgjedhjeve lokale, kurse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me 26 qershor do hap afatin për aplikim të subjekteve politike që do kërkojnë certifikim për pjesëmarrje në zgjedhje lokale për kryetarët komunave edhe për kuvende komunale. Zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi ka thënë se për të gjitha këto KQZ-ja ka planifikuar afat prej 49 ditësh për subjektet politike. Sipas tij është në vullnetin e subjekteve politike të vendosin se në cilat komuna do garojnë. E lidhur me atë se a mund të kandidojnë personat e dënuar për vepra penale, Elezi tha se kjo çështje është e rregulluar në nenin 30 të ligjit për zgjedhjet e përgjithshme. Ai u shpreh se me qëllim të zbatimit të këtij përcaktimi ligjor, do kërkojmë nga KXK-ja që të verifikojë listën e kandidatëve nëse ndonjëri prej tyre ka precedent me drejtësinë. E pasi kryen verifikimet, autoritetet kosovare kompletuan procedurat për dëbuar 2 pjesëtar të Ministrisë së Punëve të Brendshme të Serbisë, të cilët ishin arrestuar të shtunën në dyshimin për cënim të sigurisë kombëtare. Mladen Milojević u dëbua nga Kosova nëpërmjet pikëkalimit kufitar të Jarinjës, ndërsa ai është ndaluar hyrja në Kosovë për 5 vjet të ardhshme. Ai ishte ndaluar në pikën kufitare në Jarinj nga autoritetet e Kosovës dhe u morën gjitha dokumentet e Kosovës, ndërsa u dëbua për rrezikim të sigurisë kombëtare. Avokati i tij, Srđan Mitrović, tha se është mase motivuar politikisht dhe u shkelën procedurat e arrestimit. Po ashtu të shtunën u dëbua edhe Nikola Vulojović nga Zubin Potoku. Ai u dëbua përmes pikës kufitare të Merdarës rreth orës 16. Ministri i Brendshëm në detyrë i Kosovës, Xhelal Sveçlia,
Kishte njoftuar në Facebook të shtunën si është revokuar shtetësia e Kosovës Nikola Vujolovićit. Speqla ka thënë gjithashtu se Serbia ka punësuar shtetas Kosovës brenda institucioneve të veta, gjë që cenon sigurinë kombëtare dhe ka për synim destabilizimin. Ndërkaq që policia e Kosovës ka njoftuar se në mbrëmjen e së shtunës në Prizren, në bashkëpunim me prokurorinë themelore, ka zhvilluar një operacion ku janë kontrolluar disa lokale të natës. Gjatë operacionit 4 të dyshuarve u janë gjetur thika dhe një tjetri është gjetur dhe sekuestruar një armë zjarri. Ata janë ndaluar për 48 orë. Armët dhe mjetet e sekuestruara do të shërbejnë si prova materiale në procedurën penale që është iniciuar ndaj dyshuarve për veprën penale, mbajtje në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve, ka thënë policia. E kur farë njoftimi e paralajmërimi smorën banorët e fushë Kosovës të cilët ngelën pa ujë për plot 2 ditë. Krejt kjo ndodhi për shkak të një ndërhyrje në rrjet, por ata u shprehën të pakënaqur që nuk e kishin asnjë informacion për ndërprerjen e furnizimit. Një sqarim për këtë e dhan ujësjellësi Prishtina. Për mbi 48 orë mbetën pa ujë. E për më keq, banorët e fushë Kosovës as nuk u njoftuan për ndërprerje të furnizimit. Një gjë e tillë u avështirësoi përditshmërinë, për çka ata u shprehen të zhgënjyer. Par promonal uje, dykon ka ora me thonë 90, s'ka pas ujë. As më ngjesdje s'ka pas ujë të ditën, krejt fushë Kosova, edhe ujit vynë. Me la, me shpërla, shollet, banese, me konë shpe është tjetër sana, dhe kër e ki shpin. Po, ajo banesa, ajo mushët erë. E nuk ishin vetëm zonat rezidenciale që u prekën nga mungesa e ujit. Bizneset pësuan dëme të mëdha gjatë kohës sa nuk pati furnizim. Mungesa e ujit me ka dëmtu shumë, sepse gjithë shka bëhet prej ujit, dhe me thonë, për gjithë problem që bëhet të bëjna me ujit. Edhe makinat për në ujë gjitha. Edhe në kanë dëmtu, 50% mishteria me energu, banjës s'ka punu. Sepse ndodhi e gjithë kjo, treguan nga kompania rajonale e ujësjellësit Prishtina. Lajmërimet 24 apo 48 orë më herët bëhen kur kemi punime të planifikuara në riparim të infrastrukturës ujore. Ndërsa një gjë e tillë është lajmëruar në momentin e parë që ka ndodhur mos furnizimi me ujë, gjë që ka ndodhur edhe më herët. Impianti i trajtimit të ujit në Shkabaj tashmë dihet se si funksionon, pra uji është për trajtim. Merret nga kanali i Ibrit dhe më pas shkon në fabrik për trajtim. Normalisht që kur trubullira ujit në kanal të i kalon kushtet e parapara, ai uji nuk mund të trajtohet sepse dëmtohen tërë filtrat. Në kanalin e Ibrit nuk punojmë ne, punon NH Ibër Lepenzi dhe janë duke u marrë me riparimin e kanalit. Pas kërkesave nga qytetarët, kompania e ujësjellësit dërgoi autobot në fushë Kosovë që t'i furnizoi banorët me ujë të pishëm derisa të përmirësohet gjendja. E po gjatë të dielës po pritet që të rifilloj furnizimi i ujit në përgjithë fushë Kosovën. E pa dyshim që në telashe me furnizim e ujë këto kohë ndikojnë edhe temperaturat e larta e ky i nxehtë që po e karakterizon këto ditë vendin shkakton edhe probleme të tjera më të mëdha që lidhen me shëndetin. Për t'i parandaluar ato, mjekët po japin rekomandime. Me të ngritur temperaturat, mjekët kanë filluar të japin rekomandime të tyre ndaj qytetarëve. Specialisti në qendrën e mjekësisë familjare në Prishtinë, Rushet Ismaili, bëri të ditur se ngritja e menjëhershme e tyre në qershor ka shkaktuar vështirësi në përshtatje. Ajo që do të bëjnë shumë kujdes është që në radhë të parë të shmangun pikun e ditës, orët nga 10 deri në 5, sepse në ato momente janë temperaturat shumë të larta, edhe më të shkaktohet dehidrim. Përveç kësaj më të shkaktohet edhe djegja e lëkurës, e cila është rrezik për kancerin e lëkurës. Ai jep edhe disa sugjerime konkrete. Të konsumojnë sasi të mjaftueshme të lëngjeve, kam fjalën për ujë, së paku 2 litra në ditë, edhe që të hanë ushqime të freskëta, pemperime të freskëta dhe të pastër. Veç tyre mjeku tregon se çka duhet pasur parasysh veçanërisht në këtë periudhë. Të mbajnë veshe të lehtë, me ngjyra të qelta, të mbajnë kapela, të fëmijët të mos ekspozojnë në temperatura shumë të larta. Cilat ushqime nuk duhet?
Atëherë dieta është shumë e rëndësishme, kryesisht do të jetë një dietë e shëndetshme me bazë të perimeve, ato duhet të lahen në ujë të rrjedhshme. E njëjta gjë edhe për pemët, të mos konsumojnë sasi të tepërta të kripës. Gjithashtu në këtë kohë me temperaturat e larta qytetarëve po ju rekomandohet edhe të mos hanë ushqime të shpejta. Përkundër temperaturave të larta, këto ditë u mbajt edhe panajiri i librit në Prishtinë, i cili përfundoi sot me pjesëmarrje të shumë shtëpive botuese autorëve vendore të jashtëm. Edhe interesimi këtë vit nuk mungoi. Kjo e diel ka shënuar ditën përmbyllëse të panajirit të librit. Ky event, i cili u mbajt në Pallatin e Rinisë në Prishtinë gjatë 5 ditëve, mblodhi botues, autor dhe lexues nga mbar trevat shqiptare. Mihane Goga Bekteshi nga një shtëpi botuese tregoi se solli mbi 80 titujt e u shpreh lumtur me këtë ngjarje tashmë tradicionale. Disa tek gjeneratat më të reja ka interesim më shumë për historinë e jetës Muhamedit a.s. që kemi disa tituj që janë pak më interesant shpjeguara, siç është Muhamedi profet islam, është njëra ndër librat më të kërkuara në panajir dhe më të shitura. Në anën tjetër, autori Skënder Braka nga Shqipëria me mbi 40 vite krijimtari theksoi nevojën për më shumë promovime të letërsisë shqipe, duke shprehur shqetësim për rënien e interesimit të publikut. Viti 10 që vjen në Prishtinë, që marr pjesë në panajirin e Prishtinës, dhe është kënaqësi e madhe për mua që të prezantohem me librat e mi këtu. Nga viti në vit bërej që trendi po vjen duke rënë. Nuk e di kush ndikojnë politikat për hapjen e librit, ndoshta ndikojnë edhe rrjetet sociale. Kjo punë duhet parë nga ato që merren direkt me punën e librit. Panajiri i librit u mbajt nga mërkura deri të dielen. Me këto lajme nga sporti po e mbyllim edhe këtë edicion informativ, derisa të gjitha të rejat nga sporti vendor dhe jo vetëm i gjeni në edicionin më të ri të emisionit sportiv këtu në televizionin 7 favorit që nisonte nga ora 21:30. Faleminderit që na ndoqët, mirë mbeqi.